Ndërkohë që temperaturat janë ulur dhe i ftohti ka filluar të ndjehet edhe në qytetin bregdetar, ngroja e institucioneve arsimore mbetet një problem shqetësues. Nga ana e bashkisë Durrës na u siguruar që janë marrë të gjitha masat për përballimin e situatës. Lindita Muadini, përgjithëse e qendrës ekonomike të arsimit, ekziston të mirë situatën aktuale duke u shprehur se procesi i rindërtimit ka ndihmuar në zgjidhjen e problematikës pa anashkaluar edhe rikonstruksionin e institucioneve të ndryshme arsimore që kryhen në VMC. Nga ana jonë e janë marrë masat për ta rregulluar situatën nga viti në vit për ngrohjen e institucioneve arsimore. Dhe mund të themi që gjatë këtij viti dhe pjesa e rindërtimit të shkollave të reja ka bërë që kjo situatë të rregullohet shumë mirë. Gjithë shkollat e reja që janë rindërtuar me një sistem ngrohje shumë të kohës, të parametrave europian, dhe mësimi zhvillohet në këto shkolla me dy turne, kështu që kjo ka bërë që edhe shkollat e tjera që nuk kanë mbaruar mësimin të bëjnë të ngrohen me të dy turnet, dhe shkollat kemi përmirësuar goxha në njësitë administrative ngrohjen me druzjari, por jo vetëm kopshet që të gjitha janë me ngrohje, por edhe sistemi fillor është i gjitha në qitë njësit administrative me ngrofje me dru, ngrofje pelet, me qiller. Këshu që jemi në një situatë të mirë, duhet të themi. Probleme kemi në disa shkollat të cilat nuk janë që ndodhen dhe në qytetin e Durrësit dhe në njësit administrative të cilat nuk janë nështruar akoma rikonstruksioneve. Në pritje të çdo viti që ne kemi thënë që çdo vit ne rikonstruktojmë 5 shkolla të reja, themi që vitin tjetër do të arrim që të krijojmë kushtet akoma më të mira për ngrohje. Në lidhje me ankesën e disa prindërve që më herët deklaruan se në shkollën e re të sapo përruar Shaqe Mazreku mungon ngrohja gjatë këtyre ditëve, zonja Muadini sqaron se ky pretendim nuk qëndron. Është shkolla e cila konsumon lëndën ndjekse më shumë se çdo shkollë tjetër dhe të gjithë janë shumë të kënaqur pasi në atë shkollë, nëse ne shkojmë bashkë, ndizet kaldaja me pelet në orën 7 të mëngjesit dhe fiket në 7 në darkë. Kështu që më duket një nuk qëndron, nuk qëndron. Unë di rastësisht nga menaxhimi i situatës që ne bëjmë ditor furnizimin me lëndë ndjekse, unë marrë njoftimin nga çdo shkollë se si është situata, dhe shkollat e reja janë, thash dhe njëherë, janë me një sistem ngrofje tepër të moderuar, ku nuk ka probleme, mund të ketë probleme në i kaldaj që ne e regulojmë në moment, kemi brigadën e mirëmbajtjes që në çdo kohë në gjatë gjithë javës, bëjmë kontrollin e gjithë kaldajave në mënyrë që këto të funksionojnë sa më mirë. Në atë shkollë nuk ka rezistenca fare, nuk ekzistojnë. Në Durrës, godinat arsimore dahen nga ato të ndërtuara para viteve 90 dhe më pas. Përgjithësia e qendrës ekonomike të arsimit thotë se në ndërtesat e vjetra mungon sistemi ngrojes, ndaj ngroja mundsohet nga rezistencat, duke listuar edhe disa nga këto shkolla. Dhe ko, në Durrës ne mund të ndajmë godinat para viteve 90 dhe pas viteve 90. Thonë drejtuesit e shkollave që në godinat para viteve 90 është një problem ngroja. Është të real si problem? Pra, është qëndron? Po, prandaj e thashë që në aty ngrohja bëhet me rezistenca. Më kupton se akoma ne kemi bërë shtesën e fuqisë të energjisë elektrike në këto shkolla që detyrimisht një mënyrë ngrohje do gjendet. Ne e dimë që ajo nuk është shumë ekonomike, nuk është e kohës e merall, nuk është me një sistem qendror që të bëjë një ngrohje shumë herë më të mirë, por ne çdo vit ne kemi arritur, ky është fati i rindërtimit për Durrësin që shumë shkolla. Mund t'i përmendim disa rrugë? Po, përmendim. Ne kemi shkollën Nën Tereza, shkollën Kushtrimi i Lirisë, që Eftali Koçi po me një fjalë është në rikonstruktim dhe detyrimisht një nga zërat e rikonstruksionit është dhe sistemi i ngrohjes. Kemi shkolla në njësitë administrative të cilat janë shkolla e katundit të ri, me një fjalë që ka nevojë për sistemin e ngrohjes, por aman kemi bërë shumë punë, kemi vënë në eficiencë kaldaja dhe me naftë dhe me pelet,
të cilat në përpara mund të ishin, s'mendoheshe që mund të... Por, cilat janë shkollat ku mundësohet ngroja për nxënësit? Ne kemi Kaldaja me Naft, kemi dy shkollat e plazhit, kemi shkollën në Romanat, kemi shkollën me aftësi ndryshe, kemi shkollën në Armat, shkollën e Rekënet, shkolla në stacionin zooteknik Gjavzota, ku dy shkollat e fundit janë investimi i vitit 2020. Kemi shkolla me Pelet, Naim Baba Meto, Shaqe Mazreku, ku zhvillon mësim dhe Naim Frashëri. Kemi shkollën Isu Fera, shkollën Marie Kaçulini, ku mbas ditë zhvillon mësim shkolla Qemalmici, shkollën Jusuf Puka, shkollën Suk Katund, shkollën e muzikës Jan Kukuzeli. Kemi Artan Zeka në Qeret, Ajdar Dushi dhe Eftali Koçi, se Eftali Koçi ju thash që është në rekonstruksion, zhvillon mësim mbas dite. Gjelal Shtufi në Shkafane dhe shkolla Adem Gjeli në Gjuricaj. Qita këto e ka të mundësuar në broje? Po, pa tjetër. Dhe në të njëtën kohë, mund të themi diçka tjetër, që kemi disa shkollat të reja, të cilat po presin kolaudimin e Kaldajave dhe janë eficiente për pak ditë. Shkolla Vlezir Taradinaj, shkolla San Koçi, e cila është po, shkolla e re dorë më së fundi, shkolla e ciklit ullët Perlat, shkolla njëzima stori në Suk. Ndërkohë që ky problem si pas zonjës më dim nuk ekziston, për çerdhet dhe kopshtet, pasi është zgjidhur 2 vite më parë. A, na, këto janë probleme. Ne nuk i përmundëm zakonisht ato që kemi ndonjë problem të vogël, kurse në çerdhe dhe në kopshte problemet janë të zgjidhura që para 2 vjetësh. Të gjitha janë me ngrofje, të gjitha kopshtet janë me chiller, me një fjalë, dhe ose me naftë, me kaldaj me naftë. Të gjitha janë me... është zgjidhur përfundimisht që para 2 vjetësh. Vetëm 10% e institucionëve arsimore në Durrës nuk kanë një sistem ngroje, sipas autoritetit vendor, duke bërë që ngroja në këto raste të mundësohet nga rezistenca.